14 shkurti i këtij viti ishte një tragjedi në familjen Tola në Ostrend të Bulqizës, ku nëna dhe dy prej fëmijëve gjetën vdekjen gjatë natës. Grupi i ekspertëve konstatoi që në fillim një bombë ulgatimi me gaz në balkonin e shtëpisë, ndërsa brenda në banez ndodhej një sobë me dru, me të cilën ngrohej familja Tola. Kjo ngriti që në fillim dyshimet që familja mund të jetë asfiksuar nga tymi i përhapur në dhomën ku ata ishin duke fjetur. Zjarri dhe pasoja nga tymi dhe asfiksimi nuk kanë kursyer në spitalin e Durrësit, pak minuta pas mesnatës së datës 11 janar, në repartin e ortopedisë në spitalin e Durrësit, kabinat elektrike të pavionit janë përfshirë nga flakët. Si pasojë e zjarrit janë asfiksuar 5 pacientë, të cilët janë dërguar në spitalin e traumës në Tiranë për mjekim të specializuar. Shërbimet e policisë, zjarfiksit dhe personeli kanë bërë të mundur evakuimin e të gjithë pacientëve nga të katër katet e pavionit, duke i transferuar në një pavion tjetër. Në 9 janar, një 82 vjeçar humbi jetën si pasojë një zjarri në banesën e tij në Kulcyr. I moshuari u asfiksua prej flakëve dhe përpasoi ndroi jetë në orët e mëngjesit në fshatin e ri të njësisë administrative Suk në Kulcyr. Nga veprimet e para hetimore rezultoi si ngjarje aksidentale. Në 30 dhjetor të vitit të kaluar, një apartament u përfshi nga flakët në Fushkruj, por fatmirësisht fqinjët hapën derën me forcë dhe shpëtuan dy të moshuar që ishin në gjumë. Çifti të moshuarve, Bilbil dhe Vojsava Hoxha, që banonin në lagjën punëtori, nuk e kishin ndjerë zjarrin, i cili dyshohet se ka lindur për shkak të ngarkesës elektrike gjatë natës. Ata janë nxjerrë thuajse të asfiksuar nga fqinjët. Në 12 dhjetor të vitit të kaluar, një çifti sapo martuar rrezikuan jetën nga një mangall me të cilën ngroheshin natën. Bashkëshortja Rezarta Hajdari, 19 vjeç, gjeti vdekjen, ndërsa bashkëshorti Olsian Hajdari, 27 vjeç, shpëtoi pas trajtimit në spital. Në 18 shkurt të vitit të kaluar në spitalin e Elbasanit pas mesnate, janë paraqitur si pasojë asfiksimit me mangall burre, grua dhe vajza e tyre. Xhevit Shoshi, 61 vjeç, Evgjeni Shoshi, 53 vjeç dhe vajza e tyre Riselda Shoshi, 33 vjeçë, mësohet se kanë pasur asfiksi teksa ngroheshin me mangall. Ata e kishin vendosur ngrohtësën me prush në mes të kuzhinës në shtëpinë e tyre në lagjën 28 nëntori. Pas ndihmës së marrë nga bluzat e bardha, tre familjarët kanë arritur të kalojnë rrezikun për jetën. Këto janë vetëm disa nga rastet kur njerëzit janë asfiksuar apo edhe kanë gjetur vdekje nga asfiksimi në një periudhë një vjeçare. Thuajse në të gjitha rastet ngjarjet kanë qenë aksidentale dhe të shkaktuara nga pakujdesia. Rikthehemi në Wake Up, ju do gjithë materialin cili na parashtroi atë se për çfarë do të flasim. Në fakt rastet nga asfiksit që krijojnë probleme derisa shkaktojnë edhe vdekjen e shumë personave, siç e dëgjuat dhe në material shtohen gjithmonë këtë periudhë të vitit për shumë arsye. Megjithatë ne do të flasim deri në detaje me mjekun pneumolog që e kemi ftuar sot në studio. Ai është Dimitër Argjiri nga Spitali Hygieja. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhët. Kënaqësi që ju kemi në studio. Mirëmëngjes. Pse ka një rritje të rasteve nga asfiksia, të cilat janë rrethana dhe është pakujdesia një ndër arsyet ose shkaqet kryesore që pikërisht e sjell apo e shkakton pakujdesin këtë asfiksin tek pacientët? Atëre asfiksia në termin mjekësor ka të bëjë me pamjaftueshmërinë e oksigjenit në organizëm, i cili për shkak të cilit organet vitale kanë vuajnë maksimum dhe mund të çojë deri në humbje të vetëdijes dhe deri në vdekje. Shkaqet e asfiksisë nga ana mjekësore janë të shumtë, ato kanë të bëjnë me inhalimin e tymrave apo të gazrave elmus, kanë të bëjnë me kalimin e trupave të huaj në rrugët e frymarrjes, me mbytje nga uji dhe ngajherë nga kolabimi për shkak të sëmundjeve të vetë të mushkërisë. Megjithatë, problemi më kryesor është inhalimi i gazrave dhe tymrave, për të cilët është edhe e tema e sotshme. Që thot ne në jetën e përditshme e ngatrohim ose e zëvendësojmë si shprehje me të mos mbushesh dot me frym. E kemi edhe si shprehje, si jargon që u asfiksuam në këtë ambient që nuk ka oksigjen mjaftueshëm. Ajo ka të bëjë pra me pamjaftueshmërinë e sasisë oksigjenit që ne thithim ose sasisë oksigjenit që shkon në inde.
Sasi e oksigjenit e shumë e mangët, ose për shkak të zëvendësimit atij me gazet e tjera, në rastin konkret për shembull, në rast të asfiksisë nga monoksidi i karbonit, monoksidi i karbonit është një gaz pa ajër, pa shije, i cili ka një afinitet shumë më të madh se sa oksigjeni në hemoglobin dhe lidhet me globinën deri në 200-300 herë më shumë se sa oksigjeni. Në këtë mënyrë sasi e oksigjenit që do transportohet me gjakë e më të marrë nga mushkëriat shumë më e mangët dhe sasi e oksigjenit që do lirohet pastaj në organizëm për kryer proceset jetësore të jetë shumë e mangët dhe në këtë mënyrë organet vitale do vuajnë atë. Dhe duke qenë pa erë është shumë e vështirë për të dalluar se çfarë po ndodh me organizmin. Po pra ai quhet një vrasës i heshtur, sepse nuk e kupton as ai dhe që është në kontakt me këtë me këtë lloj gazi. Derisa ai të gjendet të zbulohet nëpërmjet metodave laboratorike ose në qendra të caktuara spitalore të paktën se në qendra të vogla. Kur fillon përpolitemi e kuptojmë që ka diçka që nuk shkon. Ajo është ndoshta e pamundur për të vendosur nga veti smuri, po normalisht një ai që gjendet i pari aty në momentin kur një smur i këndodh kjo punë është klinika me cilën ai paraqitet. Në përgjithësi fillohet me një dhimbje koke, marrje mendsh, në të kur sasi e gazit është i kaluar në sasi të vogël. Sasi klinika e të smurit që do paraqitet është e lidhur jo vetëm me se kozgjatjen e për kontaktit që kemi me gazin mos qëndruar plus edhe me nivelin e gazit të inhaluar. Janë përqindje të caktuara, thuhet që pak më deri në 10% të monoksidit karbonit në konkretisht nuk ka shenjë klinike, kurse kur ai përqendrim shkon nga 10% deri në 20%, shenjat klinike janë të vakta, kur shkon mbi një 20%, 30%, atëherë fillojnë edhe komplikacionet kardiopulmonare, dëmtime direkt në zemër, dëmtime direkt në tru, ndërsa po që se kjo përqindje arrin mbi 60%, atëherë me se shkon të bëhet në koma dhe sigurisht është edhe vdekje pas fatale. Pra rastet janë shumë fatale. Dhe doktor, është e vërtetë që rastet shtohen sidomos në këtë periudhë të vitit për shkak të pakujdesisë së pacientëve? Kjo periudhë e vitit ndoshta koincidon edhe me mënyrën se mëse ngrohemi ne në përgjithësi kemi një ngrohje jo centrale, ngrohemi me dru zjarri, ngrohemi dhe metoda të tjera me bombola me gaz apo mangalli siç e kanë ndodhur shpesh. Dhe pasherë përdoret paktën në zonat rurale dhe bën që në ambiente të cilat nuk janë të erosura, të mbyllura dhe duke qenë dikush edhe mund të zëjë gjumi dhe e harron edhe mangallin dezur, ndërkohë që atë monoksidi i karbonit vazhdon të prodhohet dhe të rritet në përqindje, ai bën efektin e vet pa u ndier, siç e tham se as nuk ka shi, as nuk ka erë. Dhe mbi gjitha rikthimi tek një lloj tendence për të rsjellë edhe në banesat urbane këtë metodën e vjetër, sobat me dru ose sobat me pelet. Që thot kemi një lloj shtrëkthyer në mod të padurit në shtëpi, por njëkohësisht edhe shtohet rreziku sepse okay ti po i fut në shtëpi këto metoda që kanë qenë dikur të vjetra. Ama duhet dish edhe si ti përdorësh, edhe duhet dish se çfarë rreziku ke marrë përsipër duke patur këtë lloj ngroje. Kjo lloj ngroje ndoshta në vetvete nuk është fare dëmshme, po problemi është në rastet kur soba ose diçka tjetër që ti e ke përdorur si burim ngrofje ka defekte, të cilët mund të nxjerrin tymra dhe gazra dhe ti nuk mund t'i marrësh vesh. Dhe nuk i kupton fare. Nuk i kupton. Ky është problemi që nëse diçka përdor për si burim ngrofi, qoftë edhe me dru, qoftë edhe me bombolet gazi, ato duhet të jenë të certifikuara dhe her pas here ato duhet të rikontrollohen dhe duhet të jesh shumë i sigurt që nuk kanë defekte. Nëse diku për shkakun ka defekte ke sopa ose ke bombolet e zjarrit mirësht për bombolet që ti ke diskutuar dhe në emocione të tjera, duhet merre në vendi ku janë të certifikuara, ku janë të mbushura të saktë. Duhet kontrolluar dhe në rastet montimi i tyre duhet përsëri nga një teknik, mirë është të bëhet me një teknik, jo nga vetë, ose kur shef diçka që rrjedh ose vjet diçka errë, direkt duhet të referohesh mekanikut dhe të përgjegjesh për këtë punë. A ma rastet kur qytetarët dhe persona ndjehen të asfiksuar dhe mund të nisin të ndjejnë pasoja të ndryshme të asfiksisë janë edhe në për vende ku ka shumë njerëz, në koncerte, në ashensor, në ambiente të tjera, çfarë ndodh konkretisht në raste? Ato janë raste më të pakta, ato mund të jetë nga përqendrimi, nga ulje përqendrimi të oksigjenit sesa nga prodhimi më i tepërt i monoksidit të karbonit. Në përgjithësi këto duhet të jenë ambiente të cilat her pas here duhet të ajrosen, që mos të ngrumbullohet sasi niveli i lartë i monoksidit të karbonit ose përbërësve të tjerë.
kurse rastet që për cilën bëhet fjalë që mund të çojnë deri në dëmtim të organizmit dhe deri në vdekje janë rastet nga inhalimi i në përqindje të lartë të monoksidit të karbonit, nga njëherë mund të ndodhë që edhe makina, të cilën ne shpesh e përdorim ose dikush edhe mund ta përdorë edhe për fjetje në makinë, mund të bëhet shkak i një dëmtimi sepse marmita ose sistemi shkarkimi gati mund të jetë jo i mirë, mund të ketë rrjedhje, ato rrjedhje mund të cilin monoksid karboni brenda në kabinë. Dhe nëse dy dritaret janë të mbyllura dhe këtyre për një kohë më gjatë, dhe ato mund të çojë deri në asfiksi. Një moment tjetër është edhe problemi i përdorimit të këtyre gjeneratorëve. Gjeneratorët punojnë me naftë, të cilët nëse ato i përdorin brenda ambienteve të shtëpisë, siç mund të jetë edhe bodrumi ta zem për të salduar ose gjëra të tjera, aty ka një koncentrim të lartë prodhimi të monoksidit të karbonit. Dhe ky monoksid karboni, nëse është në kontakt të ngushtë ose afër me dhomat e ndenjes ose të fjetës dhe nuk ka ajrose, përsëri je i rrezikuar me monoksidin e karbonit. Sikurse është kutia ndihmës shpejt, shumë e nevojshme edhe me ligj ta kesh në shtëpi apo edhe në ambiente kudo ku qëndrojmë dhe shpenzojmë një pjesë mirë të kohës, ashtu është edhe me rëndësi të dimë dhe ne si të veprojmë në momenti që përballemi me një rast asfiksie. Që thotë ndihma e parë që jepet, çfarë do të kemi parasysh? Po puna e parë, ndihma e parë që duhet t'jepet një njeriu i cili ka humbur ndjenjat, nëse ai është në atë situatë ose i cili ka dhimbje koke, ka marrje mendsh, ka mund të shkojë deri edhe të vjella, ka dhimbje, ka dobësi të thellë muskulare, se pastaj shkon dëmtimi direkt në edhe ke muskujt. Puna e parë është që duhet të personi duhet të nxirret më një herë nga i ambienti ku ka qëndruar. Duhet të nxirret në ajër të pastër. Puna e parë, puna e dytë është duhet të rivlerësohet nëse ka ose nuk ka probleme me rrugët e frymarrjes, janë të lira ose jo. Njerëzit faktikisht shpesh e bëjnë atë punë që nxjerrin gjuhën kur thonë që ka kaluar gjuhën mbrapa. Dhe duhet pa pastaj dhe për ndëtim dhe nëse është e mundur, a i duhet vjetë direkt me një oksigenoterapi me debite shumë të lartë, deri 100%. Pa na ka për paniku. Puna e parë duhet të nxirret njerë i smurit dhe duhet të hajrojë. Duhet të apin dyre dritare se a i ambienti atje që ka qenë të pak të ndo në bigjësore një orë që a i monoksid të karbonit të pastroa, se edhe ka një gjysjetë deri në 4 orë që deri sa të shplat. Edhe pirja duhanit mund të prodhojë monoksid të karbonit, po jo në ato nivele. Kështu që edhe ai organizmi vetë pastron por do një kohë shumë më të gjatë. Pra kjo është puna e parë që nëse mund të jetë çdo lloj, një kushdo që ta shohë një njerëz të asfiksuar duhet ta nxjerrë në ajër të pastër. Dhe simptomat për ta kuptuar që ky person po asfiksohet në momentet e para është shumë të vështira dhe ato ngjasojnë më tepër me një gjendje rrufe ose gjendje gripi që edhe shpesh mund ngatrohet sepse janë simptoma jo tipike. Pra një debulesë, një dhimbje koke, një dhimbje, një marrje mendsh, gjëra të tilla mund në njeriu mund t'i kaloj shpesh edhe nuk kanë lidhje asnjë me monoksidin e karbonit, me intoksikimin, po nëse ai nxirret jashtë direkt nga ambienti ku ai ka ngjalluar nga këto lloj gazesh, atëherë duhet më njëherë të merret në urgjencë dhe të shkojë në një urgjencë spitalore për cilën për të dhënë ndihmë në vazhdim specializuar. Patjetër. Sa shkoha doktor që personit i duhet deri tek asfiksia? E thamë që pari varet nga përqendrimi dhe nga kohë zgjatje që ai ka qëndruar. Përafërsisht. Si me thënë, shansi që ne kemi për të shpëtuar dikë nëse ndodh një rast asfiksie. Përafërsisht cila është? Ai është një përqendrimi që do ketë me monoksid karbonit në gjak. Nëse përqendrimi e thashë që pari është një i ulët 10-20 deri në 30, atëherë ai ka shanse shumë të mëdha për të shkuar në një sistem spitalor dhe për të përfituar. Mund të jetë mbi 4 orë. Është shumë mbi 4 orë. Nëse ai është përqendrime shumë i lartë, mbi 60 është fatal. Më shumë për të kuptuar që rastet e asfiksisë janë marrë përsipër sigurisht nga bluzat e bardha dhe ka patur edhe shpëtime, po sa janë shanset që dikush, një afërm, një person apo thjesht një person kalimtar të jetë ndihmë në këto raste. Në këtë sens më shumë sa kohë ka, do të thënë është mjaftueshëm ndërhyrja edhe pse mund të kenë kaluar disa minuta apo edhe një orë. Për këtu rolin tonë. Gjithmonë është e mjaftueshme, nëse shef dikë që është në me probleme, thash, duhet të nxirret më njëherë, do të ndihmë më parë në këtë ekosistem që duhet. Jepet ajër dhe në spital. Direkt të nxirret në ajër pastër. Sepse ne, sidomos unë dhe Ori që po bëjmë pyetje, e shohim veten në rastin e le të themi personit që jep ndihmën më shumë se sa të asfiksuarit, sepse një ndër gjërat që duhet të kemi parasysh dhe duhet ta bëjmë gjithë, është që mos qëndrojmë për një periudhë të gjatë
në një ambient të mbyllur, megjithatë kur ambienti është shumë i vogël, duhet të ketë patjetër një dritar apo diçka hapur që të ketë një lloj qarkullimi. E shohim vetëm më shumë jo në rolin e viktimës. Jo, në flasin, nëse ai puna e parë një njeriu të paspecializuar dhe nxjerrët, puna e dytë është duhet të shkohet në një në një qendër të në një qendër spitalore pavarësisht. Aty do matet niveli i monoksidit të karbonit, sepse ka dhe oksimetrat si dhe masin monoksidit, po një njeriu i thjesht nuk mund ta ketë atë me vete dhe thash duhet oksigjenoterapi me debitet shumë të larta. Mm-hmm. Debit oksigjenin mund ta ketë një ambulancë e urgjencës e cila bën transportin, po njëri zakonshëm nuk mund ta ketë. Gjithsesi, me një thuhet që njeriu që është në kontë që ka qenë ka pasi ngaluar monoksid karboni, me njëherë sa del sa nxirret në ajrin e pastër, niveli i monoksidit bie shumë shpejt. Por duhet një oksigjenoterapi shumë e madhe që ai të bie shumë më shumë tepër se kaq. Që do të thotë si këshill e vetme për të gjithë ata që po na ndjekin në rastet e një asfiksie të dikujt pranë tyre apo evidentimit të një rasti të tillë, këshilla më e mirë është nxjerrja jashtë edhe dhënia ndihmës. Nxjerrja e pastër me kërkimi dhe dhënia ndihmës. Dhënia ndihmës dhe kërkimi i shpejtë i urgjencës për ta çuar në një qendër tjetër ku t'i jepet oksigjenoterapi me debite të larta. Se duhet thënë që përveç se rastet që kanë klinikë të pakët dhe që të cilët mund të rikuperohen, ka dhe raste të cilët kur kanë aspiruar, kur kanë ngjalluar për qendrimet larta, mund të ngelin edhe dëmtime më të mëvonshme, sidomos dëmtime neurologjike, të cilët mund të jenë edhe problematike për smurin. A është kjo një ndër rreziqet më të mëdha të asfiksisë, pikërisht ajo çfarë vjen më pas? Po, komplikacionet edhe këto janë të rrezikshme sepse ato ngelin për kohë gjatë. Janë dëmtime në tru që mund të ngelin për kohë gjatë, kanë të bëjnë pastaj me komunikimin, me të folurën, me logjikën, me gjitha. Varet se ku edhe si është dëmtimi. Prandaj ne shpesh na dëm koka kur qëndrojmë në ambient të mbyllur, fillojmë edhe kemi këtë lloj. Një lloj sikleti që shpeshherë nuk e kuptojmë nga na vjen. Ama tani jemi më të qartë, doktor. Normalisht në një ambient të mbyllur gjithmonë ne inhalojmë, eksalojmë dhe marrim gazra të cilat sillin probleme dhe ulin për qendrimin e oksigjenit në gjak. Kaq e thjesht. Faleminderit shumë që e bët kaq thjesht edhe që ishin në program, doktor.